Mësoni nga shqiponjat. Mëson nga shqiponja si të luftosh armikun. Shqiponja nuk e lufton gjarpërin në tokë, por ajo ndryshon vendin e betejës. Pasi e kap me kthetra gjarpërin, e ngre lartë në qiell. Mandej e lëshon gjarpërin nga aty. Gjarpëri nuk ka as ekuilibër dhe as fuqi në ajër. Është shumë i dobët në krahasim se si është në tokë. Sepse poshtë, gjarpri është dinak, i fort dhe i papdekshëm. Ndaj, për betejën tënde, o njeri, ngjitu në botën e shpirtit dhe të dijes. Lutju Zotit kur të gjendesh atje, dhe do të shohësh që do tjetë Zoti që do të luftoj për ty. Mos e lufto armikun në zonën që ai njeh, as me armët e urrejtjes, të brishtësis, apo dhe mungesës së respektit ndaj ti, sepse zgjuarësia jote do të bëj atë që të ta adhuroj. Ndrysho pra fushën e betejës, o njeri, si shqiponja e shqipeve, dhe le të kujdeset Zoti për lutjet e tua të sinqerta nga thellësia e shpirtit, sepse veç në këtë mënyrë do të sigurosh fitoren e vërtet. O njeri,